Kategoria ime e di vetë. Moza, më fal, për çfarë po e zjasni? Pyta. Se i dogji. Më akuzoi dhe për Ginin, që Po për çfarë po e zjasni? Ai nuk është më këtu. Për çfarë po e zjasni? Ma shpjego pak lutem. Që ta kuptoj më se unë është hera e dytë që jam në pishinë dhe dëgjoj një muhabet budallik totalisht. Tani ma shpjegoni pak edhe mua, si një njeri që jeton, bashkëjeton me ju, për çfarë zgjatet ky muhabet? Si si gjithë tjerët, me radhë. Po pra, ti ike, mora, po atë fola unë, e dëgjove. Magjia. O zemër, e kupton që më thonë që Gini iku prej teje? Ata e rëmi dha rri me Mozën se ky s'mrete me njët me te. Po për çfarë zgjatet ky muhabet, Gini ka ik. Ku qa rrenacake? Po sepse ai është shkaku dhe do me ma transferu mu shkakun. Ai ka qenë shkaku që kanë ik gjithë tjerët. E do Ore, pse po zgjatet ky muhabet? Ai ka ik. Ju po zgjatni muhabet të konsumuar. Ma ka hapë gropa t'rënda. Se mund të ishte këtu dhe Adi dhe isha duke lujt me te shumë bukur. Ma ke hapë me gropa shumë të rënda, Liri. Ja, futjani i qeshur, edhe një përqafim dhe zgjidhet ky muhabet. Edhe edhe ndarke me me arsyetimet e tua. Vunem të bo makarona, 12 natës se nuk doshe të risha unë me atë. Kërkoj kur me leje ty se të respektoj shumë. Se këtë natyrë më ka thonë Zoti që i respektoj njerëzit që i kanë dy vlera. I ke, je balerin i mirë, edhe zemrën e ke të mirë. Pa merak. Po që je i çik diktator je. S'kam që të bëj më. Pare. Jepja elozheve atyre që kanë nevojë, jo mu. Vazhdo. Të rri, mos bëjmë spektakël, të marrim karakter këtu. I futi një mos unë tani. A do gjysë avogado, do. Ëngra, ëngra. Ma more në fuqinë e fundit. Ma more dhe jetën e parafundit, ma more. Po është e njëjta gjë, mor burrë, është hera e tretë që dëgjoj të njëjtën gjë. Është i njëjti debat që bëhet në seri të ndryshme, na është bërë si seriali Bidait. Për zotin, si seriali Bidait, Moza dhe Iliri, seriali Bidait. Qeni, u rrini si visi. Po që keti si si rri unë, dhe rri si du unë. S'më kontrollon dot se si rri. As ti mua. A unë të kontrolloj se çfarë thua kur më shqetëson mua. As ti mua. Ti po më shqetëson. Unë po flas për veten time. Ti po më shqetëson. Po flas për ty. Unë po flas me Mua po më shqetëson. Unë po flas me Mozën. Mua po më bezdis dhe po më shqetëson debati Që nuk është debati juaj, se po të ishte debat, jo, më pse ti ju, ikni ju, po ikni ju që hapni budalliqe. Nuk jam budalliqe. Po budallik total, budallik total. Janë principe, nxjerrin karakterin. Se more ti kamerën dhe se mora unë. karakterin e njerëzve. Ky është muhabet, se more ti kamerën dhe se mora unë. Ky është muhabeti. Kaq. Po. Tani do shofim qyfyre. Po ça qyfyre s'ka më qyfyre? Ky është problemi juaj që nuk e kuptoni që nuk ka qyfyre me këto. Se kanë kalu, janë bë njëherë. Mhm. Bëni të njëjtat gjëra. Edhe pastaj, jo, si ndodhi, po si ka mundësi, po normal që ka mundësi. Se ka mundësi sa dush. Kujdes se do ma derdhësh birrën. Na hapët barkun. Zbrit 3 metra, shko ke shoqet, zhab. Qeshni pak o njerëz, se nuk ndodhi asgjë. Thamë një princip. Principi më burrë, ça principi? Atë që u fol dje, dhe atë që u bë sot. Cili? Janë dy gjëra komplet ndryshe që ai njeri bëri. Po ça problemi ke ti me atë? Po leje më të jetoj, të bëj të luaj mos u nxe. Ashtu thu ti? Po. Edhe unë duhet bëj ashtu si thu ti. Jo, ti duhet bësh atë që ti thua. Ti e thua dhe s'e bën. Çfarë? Ti e thua që do t'i lej rahat dhe nuk e bën. Gënjen. I duroj dot ka disa gjëra. Po ça atë s'e durove dot se foli n'kamera? Me atë. Me kë? Ajo në kamera mund flasi vetë nga mëngjesi deri në darkë. Po jo më po, ajo dihet që do flasi me atë se s'ka me kë flet tjetër. A, jo, po dje tha gjë tjetër. Si? Dje tha gjë tjetër. Po do ta thotë ajo se ajo do të Edhe mbaj. ty ka thënë gjë tjetër. Ajo do të Ajo ka mbaj thënë, këtë kush gjë eliminohet këtu. Zhaku. Ajo do të mbaj Sot i bën reklam Zhakut. Po patjetër se ajo këtë gjë bën ka që fillim Kaq. tani e more vesh ti. Mbaroi. Po si nuk mbaroi pra se ti se ku Vazhdoje ti ti tani. nuk e le të mbaroj. Nuk mbaron kur ti s'e le të mbaroj. Vazhdoje ti tani. Kaq doja thoja unë. S'kam Qa më. doje të thoje ti, se ti ke dy orë që flet me atë pa lidhje. Atë që Ja bën fut- ajo. Mirë që s'folët për atë- dyshekun, atë që bën Dorelana ajo është i këto dy butë muaj apo e është i gjys. Tjetër gjë fortë. thot, tjetër gjë bën. Po e dim këtë muhabet. Për ça ka dalë ajo prem 5 herë? Jemi afër. Është mirë ta themi edhe një herë tjetër. Po nuk ka nevojë se kanë pa njerëzit, prandaj votuan Visin e s'votuan atë. Nuk e kanë parë. Mirë, e di ti. Po ti i bi, i bi në të njëjtin vrim mor burr. Shokët që erdhën që e tërhoqën atë viktimën aty. Po, sepse Pala ato saj- çunat kanë nevojë për viralitet, vlla. pa- Nuk saj, kanë nevojë ato për ishin mbrapa për pemëve, gjë nuk dukeshin tjetër. Fare, mos. Sa viraliteti atyre është njësoj si pema. O I i lirë, përmendën nëse emrin ti e ngritën. thua, nëse ti thua, unë nuk do merrem më me këtë, sepse unë nuk kam më punë me këtë, dhe ditën tjetër gdhihesh, një sekond se po flas. Me të dyja ke thënë. Dhe ditën Por e ti u dënove për atë, u futen në tend, je në nominim bashkë me mua. Mua kjo gjë më prek direkt. Unë jam në nominim me ty dhe atë për shkakun tuaj, për shkakun e ju të treve. Kështu që pa tjetër që mua Vjen më keq. intereson. Tani, për qa Më vjen dreqi keq. ti vazhdon flet me atë, kur ti thua, unë nuk do flas më, nuk do vjen merrem më me keq, këtë. pra. Me që e ke marrë shumë vjen keq, unë ta thash dhe dje. Po s'mi intereson Vjen keq. keqi jot, është fakt ky. Po çfarë bëj unë? Tri Jo, unë po të them pse s'bën atë që thua. Ti thua s'do flas, ndërkohë Pak unë, isha jo me atje në Mozën. rehatin tënd, vjen këtu, flet pa Kam lidhje. thënë, nuk do flas me Zhakun, jo me Mozën. Kësaj s'jam afar, kjo është e padukshme. Po ky është seriali Bidai pra. Kjo është, nëse se keni parë, kjo është. Kjo ndodh. Bidai, Po, dakor, bidai. Mbetej edhe vetëm të futeshit të dy bashkë në pishinë, të lundronit dhe të ktheheshit të putheshit. Kaq mbeti. Nesër. Nesër, po, serialin Bidai. Nesër. Ja erdhi dhe sultanesha e Bidai. Po qa tani? Nesër. Na e shpifët. Jo, më jo, Bidai, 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 jo, Bidai. Bidai është ky seriali. Po. I njëjti muhabet. Ua! Veni kapelet, ku i keni kapelet? Nuk m'duhet kapelja mua. Rri merresh me Mozën. O, zoti madh. Sony, rregullon mikrofonin. Ja, vazhdon seriali Bidajt. Shikoje, kjo është seria e 5. Tani? Kemi. Atëherë, ne kemi një... Një projekt, një projekt s'kemi ne, po, i sekond, i se më na tru ky mikrofonin në përkom, po më mikrofonin e huaj, po lejno. Atëherë, ne kemi një produkt të Jumbos që duam ta prezantojmë që është pompa. Pompa. Pompa është shumë e vështirë të punohet, por ne ja dolëm. Pompa. Pompa, kjo lloj pompe është shumë e lehtë, se ka tre lloj pipthash. Ka tre lloj kështu. Përdor për më të vogël fare, kjo është gjilpëra, kjo është me mesme dhe e modhe. Dhe me këtë frym topat, topat tanë, topat e shokëve dhe topat e miqve tanë në pishinë. Frym gjithashtu dhe dy shekun. Edhe tre shekun atje, edhe një shekun tek shekun atje ma ta. Kësaj 25 cm kam pllomën se e kam të matme.